me Ministrin e Ekonomisë dhe Financave, Hekuran Moratin, po flasin me qëndrimet dhe rrëptimin që është të bo Albin Kurti, po me gjitha, unë ju bajthiri që të reflektoj, ne të kundërten gjdo që ishte që vjen me e këthy Kosovën, ku ka bo përpjekje përtar deri këtu në periullat ndryshme kohore të historisë publit tonë e që kulmoj me luftën në lavdeshme të ushtri shqiptare të Kosovës, ne jemi këtu për mjë përgjigjë. Dhe do të përgjigjëm gjdo kujtë, qoftë vendor, qoftë ndërkombëtar. Çfarë përgjigjesh? Po, ju thash më herë, ne kemi orë me sakrificë këtu, dhe nuk do dënim që të sakrifikojmë tutje. Me gjithat, nëse e kërkon nevoja, jemi këtu dhe jemi të gashëm gjithë ku dhe gjithë moment. Po. Albin Kurti duhet të ndërpres këtë fushot anti-lufte, anti-UÇK, sepse u ullë në korrigën e kryeministrit. Dhe një kryeministër duhet jetë i gjithë qytetarëve. Dhe nëse Albin Kurti ban gjona tila, mendoj se do tjetë e parpranushme, do tjetë e kundeshtushme. Mos të thirët në vlerët e luftës së qekes, kur sot Albin Kurti po kërkon me diskriminu dhe me largu nga e drejta veteranët e luftës e ushtrisë shqiptare të Kosovës, që është supremja e një populli, nuk ka institucion më të lartë se lufta e ushtrisë shqiptare të Kosovës, pas luftës së Skënderbeut, dhe Albin Kurti është mashtruesi i madh dhe le të ndërprejmë këtë çështje sepse po i dëmton nëse a e ka logjik, nëse ka trun, po i dëmton luftën e ushtrisë shqiptare të Kosovës dhe familjar ose dëshmor të luftës së ushtrisë shqiptare të Kosovës, po i dëmton invalidët e luftës dhe veteranët e luftës së ushtrisë shqiptare të Kosovës dhe kryu komandantit e saj Adem Jashari.